çfarë po kurdis Donald Veshaj na kërkon të heshtim. Donald Veshaj u duk si kur kishtë rënë që e ciko të fundit, por sa po vendosi ta thye këtë heshtje. Së fund me i ka publikuar një foto në Instagram, ku lajmëron si diçka do të vinë në shtator, por çfarë na thot është vetëm të heshtim. E sigur që Donaldi do tjetë duke përgatitur ndo një projekt muzikor. Nga fotoja dhe mbi shkrymin alë për shtypjen e ndo një balade, por për më tepër le të presim muajin shtator.